Një pyetje për sa i përket ekonomisë. Shqiptarët janë të varfër apo qahen kot? Jo, shqiptarët nuk qahen kot, po janë të varfër. Jemi të varfër ne shqiptarët? Sa të duash. Është e dobët ekonomia e Boll, Shqipërisë? boll. Po si ka mundësi që ministrja e ekonomisë thotë që Jemi në rregull. mashtrojnë? Jemi në Nuk rregull. është e vërtetë. Po, jemi shumë në rregull. Po si në rregull është ajo për vete, se gjithë në tornat e shtetit ato i marrin për vete, jo ma taksat tona. Tani çfarë po ndodh? Ne nuk jemi mirë apo nuk janë mirë ata që flasin? Jo, nuk janë mirë ata si na udhëheqin. Na udhëheqin. Po mi kush i merr lekët tona që jemi të varfër? Shqipëria ka pasuri pafund apo jo? I merr ai si hinin në burg një, të gjën prapë këto si janë jashtë. A ka akoma vend të tjerë Sa për të futur? duash, Do a? futen shumë tjerë? Po të janë mush, plot, vend ka sa duash, vend. po ka vend, le të Ka bëjnë vend. burgje të reja. Flitet tani lakohet për këtë numrin 2 të qeverisë, për Ballukun, që mund të Po e arrestohet. ka vjedh më shumë se gjithë. Kjo ka vjedhë më shumë se Më gjithë. shumë se gjithë. Më shumë se Edi Rama? Ta unë sa kom pa, po Po, sikur thonë. ma ai sa shohim ne tani, a Po, ka po. korrupsion te politika shqiptare? Më shumë se Edi Rama, Politikanë jo, shqiptar. se Edi Rama u thot vidhni ju, Më jepni mu? e më jepni mu, pastaj të të fus në burg ja di mu, ja di vjet, edhe dilni e haj një pasurinë e popullit prap. Do ta fusim Shlet. do ta fusim edhe këtë thoni? O, Mini- qofse s'futet kjo, atëherë koti imi në. Besoni ju te drejtësia te spaku? Jo, Nuk besoni. Jo. Po atëherë bie që nuk do futet. po s'futet, po si kujtove ti? Kot rrim vetëm. Po shnet, pra. Po Ministria e Rendit dhe e Brendshme. Çfarë jeni ju? Pisk. Piski? Siç është Au. puna, pisk. Po. Puna pisk apo Po, është pisk. pisk për zotin imi. Ha. Ministria e Brendshme dhe e Rendit thonë që Shqipëria është një vend i qetë, nuk ka krim, nuk ka vrasje, nuk ka gjëra të tilla. E renit, po se E renit. i pëlqen asi. Jo më pak se para disa ditësh u vran 4 veta brenda pak orëve. Djali vret prindin e tij, një kuzhinier vret pizzaiolin, një tjetër vret për shkak se nuk e paguajti faturën e Ai tjetri për shërbimit që pse ofroi. tjetri thot pse s'm prune kafen shpejt e Po, u vran kafen vetë i kështu, po. dytë. Tjetri vrau gjyqtarin. Si Gjyqtari është i nafaj si janë vrarë për si njeri. Po ai do të vrajtën shumë. Do të vrajtën shumë, ë? Po, po. Gjyqtare, ministra e do të vrajtën Po është një shumë. vend i qetë Shqipëria pra? Për Mizeria është, po vend i qetë. Tu vran njerëz për ditën e kënaj qetë. Nga 4 për 3 orë, 4 orë. Ha pra, në sot pritës ato të Zotri, vriten. të gëzoni shnet, të jeni mirë. Shnet, e valla. Mirupafshim.